shkuar më tej tek djelfishta, siç dihet. Ky poet edhe atëtar i shquar, u zhvaros në mesnat prap në kishën katolike të Shkodrës. U dhunua në eshtrat e tij të një martiri të fesë dhe u hodha në eshtrat në Drinë. Për të vazhduar edhe me një dy raste të tjera, poetët e librazhdit, bloshmët, u dënuan me pushkatim vetëm për disa poezi lirike, për zojt në shtektimet e tjera, u masakruan dhe mbetën pavarë. Unë pastaj bashkë me Pjetër Arpënorën të tjerë i kemi gjetur eshtrat dhe i varrosëm dhe i nderuam. Për të ardhur pastaj më tej te Avzinela, poet edhe ky, dhe të tjerë, të cilët janë pa numër, dhe ajo që na lëndoi kohën e fundit më shumë, po jo mua dhe juve. Që jeni si drejtori i institutit. Por i lëndoi gjithë shqiptarët. Dhe në fakt ka patur reagime të shumta gjithë. Por them gjithë shqiptarët, e them me përgjithësi, jo vetëm nga mesazhet dhe reagimet. Po sepse këta që i kanë bërë këtë vepër nuk janë shqiptarë. Shqiptarë në kuptimin e vërtet të fjalës. Janë anti-shqiptarë, sepse me veprën e tyre, ata jo vetëm turpërojnë Shqipërinë, por na turpërojnë në sytë e botës.